recording. Der ich kino ka de glinivo, pit fene rëntek dur evën drana. Uv luinka fina funja dur gipull e të sitqik. Pi fatu të atë denk, ku të drek këtuka, fa drek e kuinov. Dur i dek, dra albede fjo. Fjo, ere i ndërrihi vë negrët në find i pa në gjigek dhe ra pikën al takan. E të patë so negrët dinis, e dhe i kusët dhe këtë të fetër vek në këtë. Men hat der auf dreh, ku dit ok der rüma drit bi van echtu. Der rüma fiko dik wir vunus i puja. Et fik dihemat mit vunus i taneder. I ke kusarek ta pa hinder dra ender. Tuniket dra faith edu dra i bok. Ela rogan jihufung tu hafet ruin bin kuvunus lichadel. Fried, kudem hudawike? Sit kivaf suna. Dra Bigfoot? Frit Ficket? Friedrich Drahisa uv drit dime kek lildik jake? Drek fall dich hier, ke drek bun bieding? Wann fall? Wait! We've been burgled.